Ju urojmë suksese djemve kuqezi në këtë përballje me Maltën, sigurisht në rast se do të ketë ndonjë gol ose ndryshim rezultati, do t'ju ja bëjmë dije gjatë historisë së këtij edicioni lajmesh. Ne vjen të flasim për tjera zhvillime të ditës. Prokuroria e përgjithshme ka komunikuar sot zyrtarisht akuzat Ministrit të Mbrojtjes, zotit Fatmir Mediut, por edhe 11 ish-ushtarakëve të lartë në lidhje me shpërtimin e Gërdecit të 15 marsit të vitit kaluar. Në komunikimin e akuzave ka qenë edhe avokati mbrojtës i zotit Mediu, i cili i ka cilësuar si akt-akuzat, ashtu edhe veprimet proceduriale të prokurorisë si dashakeqe. Ish-Ministri i Mbrojtjes Fatmir Mediut, bashkë me ish-drejtues të lartë të shtabit të përgjithshëm, janë marrë zyrtarisht të pandehur nga Prokuroria e përgjithshme në akuzën e shpërdorimit të detyrës në bashkëpunim. Avokati ligjor i ish-Ministrit Mediu, Ardian Visha, pasi u njoh me aktet dhe akuzat e prokurorisë, deklaron publikisht se veprimet proceduriale nga ana e akuzës janë dashakeqe. Gjykoj si profesionist që të ngresh akuzën e shpërdorimit të detyrës për një kategori të caktuar njerëzish është njësoj si të ndërtosh Leonit të përdor dy objekte simbol të kryeqytetit tonë, të ndërtosh 15 katëshin e Tiranës mbi themele qerpiçi. Pikërisht ky atribuim i organizuar, kolektiv dhe i mirë organizuar dhe në aspektin e prezencës tuaj këtu, gjithsesi juve ju falenderoj, ka të bëjë me ato çka unë do e konsideroja si indicje e malignitetit të organit prokurorisë në këtë veprimtari procedurale ndaj klientit tim dhe çeve të tjerë. I shoqëruar nga avokati, ish-Ministri Mediu paraqit në Prokurorinë e përgjithshme rreth orës 13:30 minuta. Nuk ka asgjë të re nga kërkesa paraprake e prokurorisë për heqjen e imunitetit të zotit Mediu në parlament me atë që sot ishte atribuar si akuzë për shpërblim detyror. Kjo është e para. Përjashto thash thuaj se nuk ka asgjë, pra përjashto se dimin që ka akuza nga një fakt i atribuar më parë publikisht sot Mediu, që është shmangja e forcave ushtarake nga procesi i demontimit në Gërdec, sot ky qendrim i prokurorisë është ndryshuar dhe ky është i vetmi ndryshim tash mes aktit të njoftimit të akuzës vetë dhe kërkesës paraprake të bërë në parlament për heqjen e imunitetit. Po në të njëjtën akuzë, atë të shpërdorimit të detyrës në lidhje me shpërtimin në Gërdec, prokurorët kanë vënë dhe 4 ish-ushtarakët e shkarkuar: Luan Hoxha, ish-shefi i shtabit të përgjithshëm, ish-komandanti i forcave së bashkuar Shpëtim Spaiu, ish-komandanti i forcave mbështetëse Zia Baja dhe ish-sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Mbrojtjes, Ardian Fullani. Të gjithë janë zyrtarë të lartë të ushtrisë, kanë qëndruar për më shumë se një orë në zyrat e prokurorisë së përgjithshme, ku janë njohur dhe me akuzat. Qeveria njoftoi sot edhe pastrimin e listave të Gjendjes Civile nga dublikimet çka i jep fund edhe ankesave të partive të ndryshme politike në lidhje me listat e pasakta zgjedhore. Drejtori i përgjithshëm i Gjendjes Civile, zoti Armand Teliti, njoftoi se listat tashmë i kanë kaluar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Regjistri kombëtar i Gjendjes Civile është pastruar nga dublimet dhe tashmë një person nuk mund të ketë 2 herë emrin as në listat e votimeve. U identifikuan në sistem 5.818 persona të dubluar brenda të njëjtës zyrë të Gjendjes Civile, të njohura si dublime të brendshme, 45.074 persona të dubluar ndërmjet zyrave, të njohur si dublime të jashtme, në një total të përgjithshëm prej 50.892 persona të dyshuar si të dubluar. Nga të dhënat e nxjerra nga Regjistri Kombëtar i Gjendjes Civile i pastruar, rezulton numri total i popullsisë është 4.249.922 shtetas. Nga ana tjetër, Teliti theksoi se këto lista të pastra tashmë janë dërguar dhe Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për shmangjen e parregullsive, si dhe në arritjen e votimeve pa lista të dubluara. Numri total i zgjedhësve në Republikën e Shqipërisë është 3.133.248 zgjedhës. Numri total i popullsisë i ndarë sipas qarqeve dhe njësive të qeverisjes vendore i është dërguar sot Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të bërë të mundur procedurat e mëpasme për ndarjen e mandateve e tjerë. Sipas drejtorit të përgjithshëm të Gjendjes Civile, kjo është hera e parë ku në vendin tonë bëhet një rregullim i tillë në pastrimin e listave të dubluara dhe në efikasitetin e pritshëm që do të kenë qendrat e votimit me listat e zgjedhësve. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë, zoti Ardian Fullani, sot deklaroi se vështirësia e kreditimit të ekonomisë shqiptare nga bankat e nivelit të dytë tashmë mund të konsiderohet pa frikësitë e kaluar. Megjithatë, ai kërkoi vëmendjen e biznesit në marrjen e kredisë në euro. Ngërçi vënë re muajt e fundit në kreditimin e ekonomisë nga bankat e nivelit të dytë është e kaluar.
Këtë e ka pohuar vetë guvernatori i Bankës së Shqipërisë Ardian Fullani gjatë një takimi me përfaqësues të institucioneve bankare dhe financiare në qytetin e Elbasanit. Për të gjithë pjesëmarrësit në treg, agjentë të ndryshëm, duhet jetë e qartë që punohet në një sistem bankar të sigurt. E rëndësishme është që kreditimi do të vazhdojë. Bankat kanë marrë garanci nga mëmat e tyre për mbështetje, në mënyrë që këto banka të ruajnë ritmet e kreditimit. Fullani ka kërkuar nga bizneset të jenë më të vëmendshme ndaj sinjaleve të Bankës Qendrore për të shmangur humbjet e shkaktuara nga luhatjet në kursin e këmbimit. Kur Banka e Shqipërisë ju thotë që zotëri, keni kujdes, kreditoni në lek, do të thotë që nesër ta kesh në mendje çdo thotë ndryshimi i kursit të këmbimit. Dhe mos janë nesër të, ky lëvizi është fleksibël. Sipas Fullanit, ekonomia shqiptare ka filluar të ndjejë efektet e krizës globale dhe kjo vjet re në rënjën e kreditimit të ekonomisë, uljen e dërgesave nga emigrantët dhe ngadalësimin e import-eksporteve. Vetëm një ditë më parë, Ministri i Financave, zoti Ridvan Bode, bëri me dije se ekziston një paket antikrizë për kapërcimin e situatës dhe mosprekjen e Shqipërisë nga kriza ekonomike globale. Sot këshilltari për ekonominë i kryeministrit, zoti Petraq Milo, ka bërë me dije se cilat janë detajet e planit në fjalë. Ai lidhet me disa elemente të rëndësishëm, siç është kontrolli i inflacionit, financimi i deficitit, nxitja e investimeve, por edhe ulja e barrës fiskale. Qeveria po ndjek me kujdes securinë e ekonomisë shqiptare, po analizon rreziqet që i kanosen si pasojë e krizës globale dhe po ndërmerr politika stimuluese. Paketa antikrizë sipas Petraq Milos, këshilltari kryeministrit për ekonominë dhe financat, konsiston më së shumti në uljen e barrës fiskale, financimin e deficitit, mbajtjen e ulët të inflacionit si dhe nxitjen e investimeve. Ne vazhdojmë të nxisim investimet e huaja, sidomos në fushën energjetike. Kontratat e muajit dhjetor janar të marra së bashku janë mbi 3 miliard euro. Janar të vitit 2009, që është muaj më i vështirë, do të thoya nga pikpamja e të ardhurave, kemi një realizim pothuajse 100% me atë që ka qenë parashikuar. Gjë që mundson mos përdorimin e uhas për të financuar. Milo e konsideron një lajm të mirë rritjen e nivelit të depozitave muajt e fundit. Lidhur me këtë, Këshilli Mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë ka në plan të i propozojë qeverisë rritjen e nivelit të garancisë për depozitat, nga 700.000 lekë që është aktualisht në 2.5 milion lekë. Mendoj që çdo masë që propozohet për të rritur më tepër si thua garanci besimin e tij kuptohet që është pozitive. Dhe qeveria sigurisht do ta shërtojë dhe më thënë me seriozitetin e saj e dur këtë masë nëse do të propozohet nga Këshilli Mbikëqyrës i Bankës. Edhe kreu i financave paralajmëroi një ditë më parë mbështetjen ndaj rritjes së sigurisë të depozitave duke thënë: Krijojmë besim të plot depozituesve shqiptarë që euron ta depozitojnë në Shqipëri dhe jo në vende të tjera. Reporterët e Këshillit të Evropës do ta çojnë çështjen e ligjit të lustracionit në Komisionin e Venecias. Megjithatë, përpara largimit nga Shqipëria, ata deklaruan se kjo çështje i përket qeverisë dhe popullit shqiptar. Në ditën e fundit të vizitës së tyre në Tiranë, dy reporterët e Këshillit të Evropës, Jako Lakso dhe David Wilshire, deklaruan se tashmë i takon Komisionit të Venecias që të marrë në shqyrtim për mbajtjen e ligjit të lustracionit. Të deklarat, dy të dërguarit europian e bën pas takimit me dyert të mbyllura me presidentin Bamir Topi në Pallatin e Brigadave. We're here to help. You have a government in your country that wants to do something. Ne jemi këtu për t'ju ndihmuar. Ju keni qeverinë tuaj që dëshiron të bëjë diçka, por keni dhe opinionin ndërkombëtar që është i shqetësuar dhe gjëja e parë që do të them është se askush dhe askund në botë po sugjeron që Shqipëria të mos ketë ligjin e lustracionit. Kjo është një çështje e qeverisë shqiptare dhe sërish theksoj se i takon popullit shqiptar të vendosë për këtë gjë. Në këtë linjë ne do të kemi një raport që do të bëhet publik më 31 mars. Qeveria shqiptare ka pasur gjithmonë vullnetin për të bashkëpunuar me Këshillin e Evropës. Prandaj dhe u habitëm që këtë herë ajo nuk tregoi gatishmëri për rishqyrtimin e këtij ligji me organizma ndërkombëtare. Tani është në dorë të Komisionit të Venecias për të marrë vendimin lidhur me përmbajtjen e këtij ligji. Ndërkaq, dy reporterët e Këshillit të Evropës kanë komentuar dhe çështjen mbi Beraj duke e cilësuar atë individuale, pasi sipas tyre i takon çdo qeverie të përzihet përfaqësuesit e saj në organizmat ndërkombëtar. Gjithashtu të dërguarit e Këshillit të Evropës njoftuan se së shpejti në Shqipëri do të mbërrinë vëzhgues të cilët do të ndjekin nga afër procesin e zgjedhjeve parlamentare.
Është gazetare Oldis Mitro, e cila ka ndjekur nga afër agjendën e raportuesve të Këshillit të Evropës. Dhe ajo na informon se më herët gjatë ditës, dy përfaqësuesit e Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës janë takuar edhe me kryeministrin e vendit zotin Sali Berisha, ku kanë diskutuar për ligjin e lustracionit. Kryeministri Berisha u shpreh se në Shqipëri ekziston një konsensus i përgjithshëm për miratimin e një ligji të tillë, shembulli të cilit është edhe paraqitja e 3 drafteve të ndryshme në kuvend nga 3 forca të ndryshme politike. Kryeministri kujtoi se gjatë regjimit kaluar në Shqipëri janë kryer krime kundër njerëzimit dhe genocide, por ai sqaroi se synimi i këtij ligji nuk është ndëshkimi penal i atyre që kanë kryer këto krime, por largimi i tyre nga administrata publike për shkak se kanë mungesë kredibiliteti në ushtrimin e funksioneve të larta zyrtare, si dhe mund të jenë pre e shantazheve të ndryshme. Ndërkohë, presidenti i Republikës zoti Pamir Topi ka vizituar sot ish-piktorin Mersin Vlashi, ish i përndjekur dhe i përsekutuar politik, i cili ka vuajtur 33 vjet heqje e lirie dënimin e tij në regjimin komunist dhe që tashmë po kurohet nga mjekët specialist në senatoriumin e Tiranës. Kryetari i shtetit shmoi lart aktin e guximshëm të zotit Vlashi gjatë revoltës së Spaçit, më 21 maj të vitit 1973, kur ai pikturoi flamurin pa yll dhe për këtë u dënua edhe me 25 vite të tjera burgim, teksa nuk preferoi të komentojë takimin e zhvilluar me 2 raporterët e Këshillit të Evropës dhe bisedën e zhvilluar rreth ligjit të lustracionit. Presidenti Topi tha se kishte zgjedhur të heshtë përmes dekretit të tij për sa i takon ligjit të lustracionit, si dhe ftoi gazetarët që të respektojnë heshtjen e tij. Qeveria shqiptare i ka privatizuar 10% e aksioneve që zotronte në Telekom. Kryeministri i vendit Sali Berisha u shpreh se paratë fituara nga ky privatizim dhe nga privatizimet e tjera në sektorin shtetëror do të shkojnë për dëmshpërblimin e ish-përsekutuarve dhe ish-pronarëve. Pas privatizimit të aksioneve shtetërore në kompaninë celulare AMC, Këshilli i Ministrave ka miratuar në mbledhjen e radhës privatizimin e paketës së aksioneve qeveritare në Telekom. Të vendim kryeministri ka cilësuar si një tjetër premtim të mbajtur të kësaj mazhorance, ndërsa ka ripërsëritur se 10% e fondit të mbledhur nga privatizimet do të përdoret për dëmshpërblimin e shtresave të ish të përndjekurve dhe kompensimin financiar të ish pronarëve. Privatizimi përbën një nga premtimet madhore të kësaj qeverie dhe mbajtjen e tij të plot. Në të gjitha ndërmarrjet ku qeveria është aksionere, aksionet do shiten. Dhe si të është përcaktuar në ligjin e parlamentit, 10% e vlerës do të kaloj për kompensim të pronarëve dhe dëmshpërblim të përndjekurve politik. Fondi, si dëmshpërblimit ashtu dhe i kompensimit, do të kenë rritje të ndjeshme e progresive. Përveç rritjes që do të bëhet direkt edhe nga burimet tjera. Këshilli i Ministrave i ka dhënë okej në mbledhjen e radhës edhe paketës së vendimeve për aderimin e vendit tonë në Traktatin e Atlantikut të Veriut. Miratimi i kësaj pakete sipas Berishës përbën bazën ligjore për ta bërë Shqipërinë një vend të përshtatshëm antar të NATO-s, duke parë ecurinë e procesit të ratifikimit të protokollit të aderimit të Shqipërisë në Aleancën më të madhe ushtarake. Kreu i ekzekutivit është shprehur optimist se ky proces do të kompletohet në afatin më optimal. Qeveria ka shitur gjithaqe dhe paketën e aksioneve që zotronte në kompaninë e telefonisë celulare AMC në vlerën e 48.2 milion eurove. Qeveria ka shitur pjesën e vet aksioneve që zotronte te kompania e telefonisë së lëvizshme AMC. Ministria e Ekonomisë njoftoi se procesi i shitjes së 12.6% të aksioneve shtetërore, garë në të cilën morën pjesë 4 kompani, është mbyllur me sukses këtë të martë, duke ju shitur kompanisë greke Cosmote për 48.2 milion euro. Në dje përfunduam garën, ofertën më të lartë e dha kompania Cosmote Mobile Telecommunication me një çmim 48.2 milion euro. Ne konsiderojmë këtë shitje mjaft të suksesshme në përputhje të plot me interesat e publikut, por nga ana tjetër edhe një faktor që tregon besimin e investitorëve të huaj për të investuar në Shqipëri. Kujtojmë se Cosmote ishte pjesë e konsorciumit fitues të tenderit të hapur ndërkombëtar i realizuar rreth 9 vite më parë, ku paketa prej 85% të aksioneve të AMC-s u shit për $85.6 milion amerikan.
Dhoma e deputetëve të Luksemburgut ka ratifikuar protokollin e antarësimit të Shqipërisë në Aleancën e Atlantikut Veriut. Ministria e Jashtme ka përshëndetur menjëherë një veprim të tillë, duke cilësuar si shprehje të mbështetjes së vijueshme të Luksemburgut për proceset e integrimit euro-atlantik të Shqipërisë dhe marrëdhënieve të shkëlqyera mes dy vendeve. Nga ana tjetër, ky digaster ka marrë siguri të plotë se edhe 4 vendet e tjera anëtare të Aleancës do të përmbyllin të gjithë procedurat e nevojshme para samitit të Strasburg-Kehlit. Edhe Parlamenti Islandës ka bërë leximin e parë të protokollit të antarësimit të Shqipërisë në NATO. Në një letër drejtuar kryetares së Kuvendit, Josefina Topalli, Parlamenti i këtij vendi njofton se rezoluta ka kaluar prej ditës së dieshme në leximin e parë në Parlament dhe është kaluar Komisionit të Jashtëm. Ratifikimi mësohet se do të bëhet para zgjedhjeve të prillit në Islandë. Ndërkohë edhe Hungaria e ka konfirmuar ministrit tonë të jashtëm zotit Lulzim Basha mbështetje për liberalizimin e vizave për dhe antarësimin e Shqipërisë në familjen europiane. Gjatë një vizite që kryediplomati shqiptar ka zhvilluar në Budapest, ka nënshkruar edhe një memorandum ekonomik bashkëpunimi mes dy vendeve. Hungaria është radhitur në grupin e vendeve që mbështesin aplikimin e Shqipërisë si vend kandidat për në Bashkimin Evropian. Fakti është konfirmuar gjatë vizitës që zhvilloi atje ministri i punëve të jashtme Lulzim Basha. Takimi me homologen Kinga Göncz shërbeu për të konfirmuar dhe një tjetër angazhim të qeverisë hungareze, të mbështesë procesin e liberalizimit të vizave Shqipëri-Bashkimi Evropian. Gjithçka u bë ditur në një konferencë të përbashkët përshtyp të kryediplomates hungareze me ministrin Basha. Ne vlerësojmë shumë rolin e Shqipërisë në proceset stabilizuese në rajonin e Ballkanit Perëndimor, duke qenë njëkohësisht të bindur që ky është një pozicion shumë delikat. Janë bërë hapa shumë serioze të Shqipërisë për afrimin e saj me Bashkimin Evropian dhe Hungaria mbështet plotësisht Shqipërinë në aplikimin e saj për statusin e vendit kandidat në BE. Theksoj edhe një herë mbështetjen e Hungarisë për Shqipërinë në çuarjen përpara të këtyre proceseve. Gjithashtu, do të çojmë përpara nivelin e bashkëpunimit tregtar me Shqipërinë, pasi ajo demonstron një stabilitet shumë të qartë ekonomik me gjithë krizën globale botërore. Hungaria është vendi i parë që ratifikoi protokollin e antarësimit të Shqipërisë në NATO, një fakt që ministri Basha e përmendi për të falendëruar autoritetet e larta hungareze për mbështetjen. Ne jemi të përgjegjshëm që janë reformat ato që kanë siguruar mbështetjen për kursin tonë dhe jemi të vendosur të vazhdojmë përpara me këto reforma. Dua me këtë rast të jap një mesazh investorëve hungarez se Shqipëria është një vend mik i cili është i hapur dhe mirëpret dhe ku investorët hungarez do të gjenë ngrohtësi, sigurinë dhe miqësinë e nevojshme për ndërtuar biznesin e tyre. Konferenca përshtyp pasoi një sër takimesh të rëndësishme, ku ministri Basha bëri një ekspoze të reformave që ka ndërmarrë Shqipëria duke u ndalur në veçanti tek reformat ekonomike, ajo elektorale dhe ajo në sistemin e drejtësisë. Dy ministra shprehën vullnetin e qeverive për të thelluar dhe më tej bashkëpunimin ekonomik. Ministra Göncz pohoi se me gjithë krizën aktuale ekonomike, ekzistojnë mundësitë që biznesi hungarez të jetë më aktiv në gjetjen e tregjeve të reja, ku Shqipëria padyshim ofron shumë mundësi. Ministri Basha siguroi homologen e tij mbi angazhimin e palës shqiptare për të mbështetur fuqimisht projektet e biznesit hungarez në Shqipëri. Në këtë funksion, dy ministrat e jashtëm, përfaqësuesit e dhomave respektive të tregtisë, si dhe Agjencia Hungareze për Mbrojtjen dhe Nxitjen e Investimeve, nënshkruan një memorandum bashkëpunimi, i cili do të japë një nxitje të mëtejshme bashkëpunimit ekonomik mes dy vendeve. Gjatë qëndrimit të tij në Budapest, ministri i punëve të jashtme Lulzim Basha pati një takim dhe me kryetarin e Asamblesë Kombëtare të Hungarisë, si dhe zhvilloi një vizitë në Universitetin e Europës Qendrore në Budapest. Kreu i diplomacisë shqiptare u fokusua në proceset e integrimit europian dhe euro-atlantik të Shqipërisë dhe Ballkanit Perëndimor. Kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama vijoi turin e takimeve me vullnetarët ku është ndalur në kryeqendrën e Veriut në Shkodër. E nga ku ka deklaruar se vendi është peng i korrupsionit qeveritar dhe se po qeveriset si në kohën e komunizmit. Kryetari socialist Edi Rama ka vijuar turin e takimeve të tij me rritjen e vullnetarëve në qytetin e Shkodrës. Gjatë fjalës së tij, kreu i Selisë Roz kritikoi ashpër kryeministrin Berisha duke e krahasuar qeverisjen e tij me atë të para 18 viteve, kur vendi ishte ende në diktaturën komuniste. Ka 18 vjet që politikanët e vjetër na tregojnë varfrinë si shënjestrën e luftës tyre. Dhe prej 18 vjetësh shqiptarët shtohen duke u vënë në shënjestrën e varfria. Ndër të tjera, Rama i vuri theksin në korrupsionin që sipas tij ka mbërthyer qeverisjen e djathtë dhe politikanë të lartë të majorancës. Asnjëherë më parë se sa në 28 qershor, shqiptarët dhe shqiptaret nuk e kanë pasur më të pastër përpara tyre rastin për të ndarë
nga e vjetra, e pangrënshme, e patretshme dhe e pasgjetshme që Sali Berisha ofron për 18 vit me radhë. I bindur në fitoren e zgjedhjeve të 28 qershorit, Rama kërkoi nga të rinjt vullnetar të bëhen pjesë e ndryshimit të madh që sipas tij do ta ndajë vendin një herë mirë nga politika e vjetër. Politika e ditës është shënjuar nga të tjera shkëmbime replikash, por edhe zhvillime. Unë juftoj të ndiqni një përmbledhje në vijim për të mësuar më shumë. Lëvizja socialiste për integrim është sot 25 dhe 27%. Është sot. Para i viti ka qenë 11-12%. Lëvizja socialiste për integrim do dalë forcë e parë në 28 qershor së bashku me koalicionin e saj dhe të merri edhe i kryetarit PD-s dhe i kryetarit PS-s është se sot në elektorat ka vetëm dy tendenca. Nga PD-ja vin tek LSI-ja dhe nga PS-ja vin tek LSI-ja. Dhe pakti këtyre sondazheve është vetëm kjo. Partia Demokratike dhe shumica qeverisëse është drejt shkërmoqjes dhe humbjes totale si rezultat i skandaleve korruptive, krimit shtetëror, krizës ekonomike. Sondazhet shprehin qartë prirjen, por jo saktësisht për ndarjen e votave. Partia Social-Demokrate vlerëson se ajo ka qenë dhe mbetet forcë e tretë në rritje me mbi 6%. Ky ligj ka pasur dhe ka për synim të dëmtoj ose të paralizoj gjykatën kushtetuese dhe sistemin e drejtësisë. Dhe arsyeja e vetme është se ai vjen në një moment kur për herë të parë Prokuroria e përgjithshme dhe në mënyrë të veçantë Prokuroria e përgjithshme e propozuar dhe e zgjedhur nga maxhoranca aktuale ka filluar të godas korrupsionin e nivelit më të lartë. Partia Socialiste, zyrtarët më të lartë saj, ku shprehin shqetësimet për ligjin e lustracionit, një standard të gjithëpranuar në vendet që janë tashmë antarë të Bashkimit Evropian, nuk shprehin shqetësimet e shoqërisë shqiptare. Shoqëria shqiptare ka bërë ndarje me të kaluarën për krah të nisë, ashtu si gjithë popujt e tjerë në Europën lindore, por shprehin vetëm shqetësimet e arkiveve të tyre familjare ose probleme personale. Ligji për shërbimin e jashtëm është një ligj që zbatohet për gjatë gjithë kohës, nuk është si gjuetia ky ligj që aplikohet në një periudhë tjetër nuk aplikohet. Ligji do zbatohet në princip edhe ditën e zgjedhjeve, presidenti i Republikës mund të dekretojë ambasador. Ne i qëndrojmë Tre zyrtarë të zyrës vendore të kthimit dhe kompensimit të pronave në kavaj, si dhe një avokat, janë vënë në pranga në akuzën e shpërdorimit të detyrës, pasi kanë përvetësuar në mënyrë të padrejtë një sipërfaqe të konsiderueshme toke në plazhin e Generalit në Kavaj. Drejtoria e luftës kundër krimit financiar në Policinë e Tiranës ka ekzekutuar masat e sigurimit arrest në shtëpi të dhënë nga gjykata e rrethit për avokatin Gjerdeci Hyso, 53 vjeç, Ali Aliajn, 58 vjeç, punonjës i zyrës vendore të kthimit dhe kompensimit të pronave në Kavaj. Petrit Kullolli, 53 vjeç, punonjës i së njëjtë zyrë dhe Fatos Gjuzit, 45 vjeç, shef i kësaj zyre. Ata u ndaluan në operacionin e koduar toka e spostuar. Sipas policisë, përmes mashtrimit dhe falsifikimit të dokumenteve të pronësisë, këta persona kanë tjetërsuar rreth 450 dynim tokë në zonën e komunës Synej, konkretisht tek plazhi i Generalit dhe e kalaja e Turrës. Të vijmë një tjetër përmbledhje informative me ngjarjet kryesore nga kronika. 10 makina me dokumentacion të parregullt apo të vjedhura janë sekuestruar nga policia e Tiranës dhe ajo e Lezhës, ndërkohë që policia ka mundur të ndalojë dhe të arrestojë antarin e fundit të bandës së lushnjës. Seksioni kundërvjedhjes së automjeteve mundësuan zhvillimin me sukses të operacionit koduar Anteo, duke vendosur në pranga shtetasit Bukat Ymeri, 42 vjeç, Arjan Zefi, 20 vjeç, Urim Jella, 27 vjeç. 12 persona janë arrestuar nga policia e qarku të Lezhës në 2 operacione të nisura që prej muajit janar. Nga këto operacione që kanë patur si qëllim goditjen e veprimtarisë kriminale, trafikun e mjeteve motorike dhe falsifikimin e dokumentave janë bllokuar 55 automjete, të cilat kanë rezultuar të vjedhura dhe pa dokumentacionin përkatës. U finalizua me sukses operacioni koduar i fundit për kapjen dhe arrestimin e shtetasit Arjan Aliço, 46 vjeç, lindur dhe banues në Lushnjë. Ndalimi i tij është bërë pasi gjykata e krimeve të rënda në datë 21/4/2006 ka nxjerrë masën e sigurimit arrest me burg
i akuzuar për vepra penale të pjesëmarrje në organizatë kriminale. Kabuli është ndruar në një arenë të vërtet lufte mes terroristëve dhe forcave të sigurisë e përpasui bilanci është tragjik, 10 të vdekur e të lënduar. Në shënjestër të sulmeve kanë qenë ndërtesa të shumta qeveritare, mes të cilave edhe pallati presidencial. Orita Dokle na sjell detajet. 19 të vdekur dhe afro 50 të plagosur. Është bilanci një seri atentatesh kamikaze që ka tronditur Afganistanin. Sulmet kishin në shënjestër ndërtesa qeveritare në Kabul. Në sulmin e parë, 2 persona u hodhën në erë në zyrat e drejtorisë së burgut, ndërsa në incidentin e dytë, 2 kamikaz u vranë në shkëmbimin e zjarrit me oficerët e sigurisë në Ministrinë e Drejtësisë dhe asaj të arsimit, ndërsa një u arratis. Një zëdhënës për shtypi talibanëve tha se 7 militantë kishin sulmuar drejtorinë e burgut në shenjë hakmarrje ndaj trajtimit të burgosurve taliban. Në shënjestër ishte edhe pallati presidencial, ku është zhvilluar një luftë e vërtet mes forcave të sigurisë dhe talibanëve. Policia ka arritur të vrasë 2 prej kamikazëve që synonin të hidheshin në erë pranë këtij pallati, ku gjenden edhe disa seli diplomatike. Ngjarja vjen në prag të vizitës së të dërguarit amerikan Richard Holbrooke. Në kujtim të ish ambasadorit amerikan në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, zoti Dilje, i cili u nda nga jeta vetëm pak ditë më parë, në ambientet e Ministrisë së Jashtme është mbajtur një konferencë përkujtimore. Në këtë konferencë morën pjesë kryeministri Berisha, ministri i jashtëm Lulzim Basha dhe ish-krye diplomat, përfaqësues të trupit diplomatik dhe personalitetet politikës. Kryeministri i Berisha pasi u përcolli edhe një herë ngushëllimet më të sinqerta familjarëve dhe të afërmve të zotit Dilja, në fjalën e mbajtur e cilësoi humbjen e tij si humbjen e madhe për gjithë ata që kanë patur lidhje miqësore apo lidhje pune me të. Do të vjen flasim për punët e bashkisë në kryeqytet, tashmë ka nisur rehabilitimi i bllokut numër 63 në njësinë bashkiake numër 5. Kryebashkiaku Edi Rama u shpreh gjatë inspektimit të punimeve se rehabilitimi i kësaj sipërfaqe prej 17 hektarësh do të përmirësojë jetën e çdo banori të këtij bloku. Në projektin e rikonstruksionit është parashikuar rehabilitimi i të gjitha rrugëve të brendshme. Gjithashtu do të rregullohet rrjeti i kanalizimeve dhe ndriçimi rrugor. Për të realizuar këtë projekt, bashkia ka dhënë në dispozicion 185 milion lek nga të ardhurat e saj. E nisëm këtë edicion informativ duke folur për ndeshjen që po luhet aktualisht në Maltë midis përfaqësuese së vendase dhe asaj shqiptare vlefshme për eliminatorët e kampionatit botëror të futbollit. Por kjo mërkur është e shënjuar nga sporti edhe nga emocionet forta. Vërtet janë ndeshje miqësore, por me mjaft interes pasi do të ndihmojnë lojtarët përpara sfidave zyrtare. Programacioni në Supersport nis me Gjermani-Norvegji në orën 20:30, vijon me Francë-Argjentinë për të kulmuar me Spanjë-Angli. Ndeshje që mund të ndiqni direkt në këtë platformë. Në ndeshjen që do të luhet në Sevilla, pritet të shohim në kombëtarin angleze mes fushorin David Beckham. Gus Hiddink do drejtojë ekipin e Chelsea-t në një nga ditët në vijim. Deklarata është bërë nga vetë trajneri për një radio holandeze, duke e pranuar se Abramovich është duke bërë shumë për futbollin rus. Gus Hiddink do drejtojë Chelsea-n me kohë të kufizuar pasi ai është trajneri i kombëtares ruse. Debutimi i tij pritet të jetë që në ndeshjen e Kupës së Federatës ndaj Waterfordit këtë fundjavë. Hiddink vjen në Londër si zëvendësues i skolarit i shkarkuar nga klubi vetëm pak ditë më parë dhe do të qëndrojë deri në fund të sezonit. Ekspozita e fotografit amerikan Norman Gershman, besa shqiptarët që ndihmuan hebrejt, tashmë ka mbritur edhe në kryeqytetin shqiptar. Ambasadori amerikan i akredituar në Tiranë, zoti John Withers, por edhe ministri i turizmit, kulturës, rinisë dhe sporteve, zoti Ylli Pango, folën për humanizmin e shqiptarëve, ndër të vetmit në Europë që ndihmuan këtë popull për të shpëtuar persekutimit nazist. Kur
në të gjithë Europën, hebrejt ndiqeshin, persekutoheshin apo vriteshin, ndër të vetmit që nuk I dorëzuan ata ishin shqiptarët. Fotografi amerikan Norman Gershman udhëtoi për 4 vjet nëpër Shqipëri në kërkim të familjeve shqiptare që ndihmuan hebrejt dhe fiksoi në celuloid dëshmi nga kjo kohë. Fotot e mbledhura nëpër Shqipëri, ai bëri publike edhe në Tiranë ekspozitën Besa shqiptarët që ndihmuan hebrejt. Ekspozit që u mbështet nga ambasada amerikane në Tiranë. 60 vjet më parë një stuhi mbuloi Europën, duke dëbuar hebrejt të cilët erdhën në Shqipëri ku gjetën një tokë të thatë, pikërisht në mes të asaj stuhie. Ministri I Kulturës Ylli Pango, duke njoftuar hapjen pas pakditësh të një ekspozite mbi krimet e komunizmit në vendin ton, u shpreh se shqiptarët padyshim e kanë vendin midis popujve të botës që mbrojtën hebrejt gjatë luftës së dytë botërore. Është një ekspozite veçantë jo vetëm për sa I përket profesionalizmit të zotit Gershman, por sidomos për humanizmin, sidomos për paraqitjen e mishërimit, të dashurisë njerëzore, e cila shqiptarëve nuk e ka munguar kurrë. Ekspozita Besa u hap fillimisht në vitin 2007 në Izrael, e më pas në 2008 në selinë e Kombeve të Bashkuara. Në Tiranë, ajo do të qëndrojë hapur deri në datën 17 Shkurt, e më pas do të udhëtojë në Durrës e Berat. Emocionet e gjithë shqiptarëve tashmë janë të ngurthyera në ndeshjen që po luhet në stadiumin e Maltës midis Shqipërisë dhe kombëtares vendese. Këto janë pamje të drejtë për drejta që na vijnë nga paketa Supersport, të ndeshjes që po luhet diku në minutën e 33 ose 34 të saj. Siç mund të ndiqni është një pamje Ervin Skelës, ndoshta disa nga rastet të humbura të kombëtares shqiptare që nuk ka mundur ende të konkludojë në portën malteze. E tham edhe më parë është një ndeshje shumë e rëndësishme sepse nëse kombëtari do të arrijë ta fitojë atë, atëherë Shqipëria do të ngjitet në kuotën e 8 pikëve. Kemi pak vështirësi me formacionin sepse nuk luajnë disa nga titullarët tanë si Beqa, Cana dhe Lala. Megjithatë, kombëtarja aktuale duket tepër e vendosur për të marrë këtë rezultat, pasi 3 pikët e fitores kanë vlerë jo vetëm për marrjen sërish të vendit të parë në grup, por për një shpresë më të madhe për kualifikim, pasi ndeshjen e radhës me Hungarinë do ta luajmë në fushën tonë. Sapo humbëm edhe një rast tjetër, ndoshta të përfitojmë në këtë moment të fundit të transmetimit për të patur ndoshta edhe një gol. Nuk qetën, sidoqoftë ju vijonit në ndiqni të nderuar teleshikues në transmetimet tona. Ky është edicioni qendror I lajmeve në televizionin kombëtar Klan. Për më shumë klikoni në tvklan.tv ku mund të merrni informacione në kohë reale nga vendi bota, politika, ekonomia, sporti, kultura e kështu me radhë, por edhe mund të ndiqni programacionin e ngjeshur të televizionit ton. Unë ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen që na keni kushtuar. Shpresoj ta bëni me programacionin në vijim. Pas pak e Gërdeci, Mirupafshim.